Kuqezinë të Tetovar vazhdojnë përgatitjet për ndeshjen kthyese të turit të tretë për kualifikime në Ligën Evropa kundër ekipit Trakai nga Lituania. Duke u bazuar nga rezultati i ndeshjes së parë ku Shkëndija pasoi 2-1, Tetovarët janë duke bërë përpjekje maksimale që sa më të përgatitur të presin këtë ndeshje. Art Channel ishte i pranishëm në seancën e sotme stërvitore ku mori prononcimin e dy futbollistëve titular, Besart Ibrahimit dhe Ivan Çelikovic. Optimist për këtë ndeshje. Shpresojmë që me angazhimin e të gjithë lojtarëve do vim deri te qëllimi jon që të jetë kualifikimi. Mendoj se ndeshja e parë ishte më e dobta në këtë kualifikime, thjesht ndodhi. Ata nuk bën asgjë, por ne vetvetes ja bëm sherrin dhe bën punë që nuk duhet lejuar. Por mendoj se cilësia nuk vin në shprehje, ajo është në anën tonë dhe këtë do ta zgjidhim shumë shpejt. Shkëndija në ndeshjen kthyese do të jetë e hendikapuar pasi Stefan Vujčić është i lënduar, ndërsa Junior dhe Cuculi, për shkak të kartonove të kuq, nuk kanë të drejtë loje. Ekipi në Strumic do të udhëtojë të mërkurën, ndërkaq që ndeshja luhet të enjten me fillim në orën 17:00.